Demokratët besojnë tek fitorja në zgjedhjet e 2025-s për te problemeve që ende vjojnë të shoqërojnë në organizimin e brendshëm politik dhe ku bashkimi plot nuk ka ndolur. Frymën e fitores ata po kërkojnë ta shpërndajnë në të gjitha takimet e nisura në vende ku i rrallës ishte në bashkim Vaudejës. Nën kryetari kësaj partie Agron Gjekmarkaj dhe kryetari grupit parlamentar Gazmend Bardhi e pranojnë se përpara ka një vit të vështirë dhe me sakrifica, por askush nuk duhet të ketë asnjë kompleks për të kërkuar votën për Partinë Demokratike, thanë ata. Rather, I think it's getting required for status in the sacrifice, for speak in the sphere, for editing who sets in the prelapse, who then is telling us the parties, the new pass of you, the crap, the doer, the glory, projecting the doers, projecting the yet receiving a superior to submit us the newsletter. Shqetarë. Unë besoj që në marshin të fitores, se cili për jesh, se cili për jesh, në duhet asë një kontekst, për të kërtuar votën për partijë dhe mëgatëm, për të kërtuar votën për mëgatëm, se këse atë është një bon për gjejt për e shqipis, me të linjë një shqiveri të në tjeqare, e cila nga të duar të gjekot, e cila nga të përtem në përgjët ato në rëzhinjë, e cila nga përmë në presion atë që ka patakon si drejtë për pikëse të shqipë si pavorë, Sekretari për gjithshëm i rithemelimit Flamur Noka deklaroi se kryeministri Edi Rama dhe banda e tij që quhet qeveri i është sulur buxhetit të shtetit. Ju them shifri shqiptarëve që u heqi nga tetra barbarëve. Misioni ju është ta rrisim rrugtimin drejt Europës, drejt Azikubit, apo drejt Hungarës, ku po e qon Edi Rama dhe engjini i tij. Dhe në komision, ne nga bje bara të dhërtojmë, nga bje bara të qëndojmë, nga bje bara të rezistojmë, por ne do vazhdojmë. Ne të nuk njohi këtim në të rrugë, sepse historia nga nga mësluar se kush të rrëtojmë, dhe do një momenti që hajnë i pindojmë. Paralelisht me takimet grupimi Berishës po bën edhe zgjedhjet e reja në degët lokale duke nisur kështu zyrtarisht riorganizimin e partisë.